si para viteve 90, kjo është mënyra që kanë zgjedhur banorët e zonës së Semanit në Fier për të shjuar pushimet në verën e vitit 2023. Rreth 60 familje nga zona e Semanit kanë zgjedhur të bëjnë plazh si para viteve 90. Ata janë vendosur përgjatë bregdetit në tenda dhe kasolle të improvizuara, por për ta duket se mjafton vetëm ujë, ajri dhe rrëra. Çadra primitive, tenda dhe kasolle me çarçafe, kalama janë të vendosura në një gjatësi prej 1 km për gjatë vijës bregdetare. Sigurimi ujit dhe ruajtja e freskët e ushqimit janë një sfidë për ta, por përvoja shumë vjeçare i ka mësuar të gjejnë zgjidhje. Ata pohojnë një zëri se janë kushtet ekonomike dhe pamundësia financiare që u privojnë pushime më cilësore, por megjithatë në praninë e familjarëve të ardhur nga jashtë, koha kalon bukur duke shijuar ajrin e pastër dhe rrërën kurative. Se mas mundësis, linit kërnaqe, me kajtë sa kemi mundësin, ja. Njiprin besat, gëzojnë, kur marri pushimet të shkollës nga jashtë, nga i kemi, nga si kemi, në Shqipërin, në Angli, nga tipe mundësia që ka lëvizur, gëzojnë për të ardhë këtu të nëna me gjyshin. Pushimet tona që kemi, shumë që do të në tjetë freskë, në gjetë që do fëmijerë në banane, në ushqim që shu që nuk... Banorët pohojnë gjithashtu se zona e Semanit vijon të ketë tradit të bërit plazh në kushtet të thjeshta që prej viteve 60, diçka që në ditën e sotme bën një kontrast të thellë me shërbimet bashkohore që ofrojnë lokalet në hapsirat jo publike. Na pëlqen kjo zonë këtu se ka rrërën e mirë, ka jodin e mirë, edhe njëkohësisht duke krahasuar dhe me Evropën, ne jemi shumë lartë për plazhet. Jemi shumë rregull, kemi kumin, kemi shumë gjëra të bukura. Por që ka nevojë për të festuar. Do kushe, s'kemi kushe. Të ndërtojmë tu shtehat në begët, si pas mos t'i e tonë.